Rikthehemi në studio dashur miq, ndryshojmë totalisht tematik, por do të flasim gjithmonë për shqiptarët pasi The Sun ka publikuar një tjetër artikull ose më saktë ka ngritur dhe ka treguar për një skandal kur përfshihen edhe shqiptarët. Flasim për shqiptarët të cilët dashur miq në burgje, pra në kushte të vështira, arrin gjithsesi të marrin luksin e një marrëdhënie seksuale duke paguar deri në 2000 pound eriona, por me kë? Me gardianë. Po, me gardianë. Dhe në fakt ta theksojmë pak, besoj që është skandal në kuptimin e institucionit vetë të burgut, se në këtë rast janë gardianët ato që pranojnë paratë dhe një formë prostitucioni. Dakor, dakor. Patjetër, po ato kanë një rol institucional, por gjithsesi ne do të bëjmë një diskutim, do të flasim me avokat Naim Hasani që kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje, mirë se vini. Avokat, përshëndetje, faleminderit. Shëndetje, faleminderit. Dhe Zak Garner Perkis, i cili është gazetar, redaktor investigativ i Daily Express, është me ne. Hi Zak. Miki program. Po, është bër Miki Shqipëria Live. Hi. Thank you for being with us. Just let me explain a few things for the Albanian public. Për sa i përket investigimit, nëse mund ta quajmë kështu, po padyshim një shkrim investigim i The Sun, i cili ka nxjerrë në pa edhe pak muaj më parë disa mesazhe mes të burgosurve dhe ish kriminalëve në një bisedë në TikTok Live nga një qeli burgu. Ne shqiptarët kemi bërë seks me oficere burgu, me gardiane burgu për 2000 pound, ka thënë një ish i dënuar. Eugert Merizaj është një nga shqiptarët i cili po vuan dënimin e tij me 32 vite burg për rolin e tij në një vrasje me armë gjallë të një rivalit droge. Ai mburrët se ka lidhur një gardiane, pra ka lidhur në kuptimin që e ka mpleksur, nëse mund ta themi kështu, me një tjetër të burgosur, gjithmonë siç shkruan The Sun. Po, ka krijuar një shkesi. Ai po gjithashtu se është përpjekur që të shmang takimet për të kryer marrëdhënie seksuale me stafin e burgut me qëllim për të mos shtuar vitet e tij të dënimit. Por ka folur, Meriza i ka treguar se si gardianet femra i kanë hyrë në dhomën e tij për ta zgjuar në mëngjes dhe e kanë kontrolluar. Unë nuk i prek, thotë punonjësit e femra të burgut, nuk dua të marr 12 vite shtesë, por di në mëngjes një roj femër erdhi në dhomën time duke më thënë zgjohu dhe merr mëngjesin, ndërsa ajo një tjetër oficer e kontrolloi dhomën time. Ta pyesim pak Zakun, natyrisht dhe më pas duam ta komentojmë pak me avokat Hasanin. So Zak, we read a little bit this article from The Sun. Pra e lexuam këtë artikull nga The Sun. As far as we know, not only Albanians are included in this let's say we can maybe can call it a scandal, perhaps paying officers, female officers, in exchange for sex. Is that right? Pra po e pyes, nuk janë vetëm shqiptarët që janë të përfshirë, të implikuar në këtë skandal që paguajnë gardianët dhe oficerët e burgut për seks. Is that right, Zak? Yeah, I mean, so this is a problem that goes far beyond the Sun article. It really caught the attention in the UK because a video was leaked of a prisoner and a guard together in allegedly in a prison called Wandsworth in West London, and then there's just been a lot more stuff that's come out, and this is one of the things that's been revealed. Mhm. Atëherë thot, në fakt është problem shumë i, le të themi, i vjetër dhe i kahershëm ky i përfshirjes apo i marrëdhënieve të krijuara mes punojësve të burgut edhe të burgosurve, por ka qenë një video që tregonte një të burgosur dhe një gardiane në Londër për kryenin një marrëdhënie seksuale. Nuk e di, ata pyes për detajet nëse është kështu, në perëndim të Londrës. This video you're referring to, can you explain a little bit more? Was it like they were doing sexual relationship? Yeah, there you go. You've got a picture of it there. Yeah. Yeah. Okay. So it was okay. This one in a an intimate act. Yes. Obviously, it's shocking because you could see the guard's face. Mm-hmm. He had her number there, so she was fully identifiable. It was just blatant disregard for being in prison. And the prisoner was the burgosur ishte? I mean, was Sorry? It the prisoner was Albanian? No. Okay. That's not my understanding that he was. Okay. Jam kurioz të di nëse Zak mund të ndihmoj në lidhje me rastin konkret të shqiptarëve. Është verifikuar apo është mjaftuar videoja që ata kanë publikuar në TikTok për ta bërë publike? Fjalët e tyre në TikTok. Regarding the latest statements from the Albanians who spoke on TikTok and saying that yes, we pay female guardians up to 2000 pounds to have sex with them. Has there been some verifications of these claims or just that? The Sun has published only their statements. At the moment, it's just claims. If there is any evidence of it, that is, it's a criminal act, like straight away. As you, in the case that was in Wandsworth, there is already criminal proceedings against the guard. So at the moment, we can't differentiate of like whether these are just boasts that people are saying or whether they are actually founded in fact.
Për momentin janë thjesht pretendime, nuk ka fakte, nuk ka prova, nuk është se ka mesazhet as as shfrytëzon situatën e videos që është bërë publike me një akt seksual. Pikërisht, edhe mbas edhe deklaratën e këtij shqiptari që pretendon që paguhen gardianet femra. Edhe është interesante në fakt se që të thuash investigim do thotë që minimali ato gjesh disa fakte, se unë mund të dal nesër dhe të them Arjoni ma futi me shpull. Gjithsesi, Zak, has there been any inside investigation from the prison where these claims were made? Pra po e pyet Zaku nëse ka nisur një hetim i brendshëm ku janë bërë këto pretendime nga të burgosurit shqiptar apo qoftë edhe të huaj. So I think we're still waiting on that. I mean, what I would say in terms of my experience of how prisons deal with this, they like to try and limit it and not kind of let the story spiral out of control or people think too much. So I think we're just going to have to wait and see. At the moment, there's not been any kind of official confirmation of that. I mean, even with the details about the cases that we know more of, it's still limited and we can only say it allegedly took place here. Mm-hmm. Pra për momentin nuk ka asgjë të vërtetuar, thot Zaku, do të na duhet të presim, nuk ka asnjë, le të themi asnjë burim zyrtar apo në rrugë zyrtare të jetë konfirmuar që ndodh një fenomen i tillë. Po një publikim i tillë ama është legjitime? Për shtypin britanik? Ta pyesim, okay, legjitim në kuptimin e fjalës lishëm, lishëm bëhet. Po, a bëhet. Atëherë mund ta pyesim për këndvështrimin. So we would like to know your point of view as a journalist with with certain experience, of course. Do you think this article from The Sun is just claims or it's a real investigation, because we don't see any facts, to be honest? Yeah, I mean, look, it's difficult. What I would say is that what we see officially in terms of investigations into prison officers and the things that they've done, mm-hmm. that is the tip of the iceberg. I'll give you another example. Drugs in prison are huge. They're very, very widespread. The only possible route for them to get in is through guards. Yet there are very few cases against guards, mm-hmm. if you get what I'm saying. So it's mm-hmm. like, I don't think we can dismiss the claims, but at this stage we can't verify to say that they're definitely true. Mm-hmm. Pra, siç thot Zaku, duket se është vetëm maja e icebergut, por gjithsesi mbetemi tek pretendime, siç është çështja e drogës në burg, për cilën ka kaq shumë pretendime, ka kaq shumë akuza, dhe ne nuk mund të hedhim poshtë ato pretendime dhe akuza, thot, pra që ky nuk ekziston si fenomen, por nuk është vërtetuar. Shqiptarin TikTok mund të thoshte që dhe krimardhënie seksuale të rregullta me drejtorin e burgut në kundrejt parave, do aplikohej kjo gjë? So my colleague is asking pak me humor, eh? Of course, maybe a little ironic and if this Albanian guy from the prison would say, I did pay some money to have sex with the director of the prison, would The Sun or any British newspaper publish that? I mean, I guess if it's like, if they're claiming it on a platform like TikTok, do you mean in terms of the seniority of who it is? Yeah, not only, but these are only claims, pra mbeten vetëm pretendime.